s'ka më shpresë në ata. Nuk është se s'ka shpresë. Shpresa është, si më thënë, është venitur dhe realisht një nga betejat kryesore që ka, po themi, Ri Themelini ose Zoti Berisha apo opozita që ai përfaqëson, është nevoja që ata kanë për të nduktuar shpresën që ndër aksioni politik i këtyre njerëzve, i Zotit Bardhi, Zoti Berisha dhe njerëzit që shkojnë nga mbrapa është një aksion që nuk do të shitet në fund fare, por që të paktën edhe sikur mos prodhoi gjë, që ndresa do të jetë serioze, do të jetë e sinqertë dhe jo për interesa të njërit apo tjetrit siç mundohet ta tashesin njerëzit e majorancës në këtë vend. Prandaj kjo është shumë e rëndësishme. Pra ti po thua që njerëzit nuk dalin në protestë, le të themi, sepse ose do kishte rast për të protestuar këtë herë, ose nuk e di, domethënë. Megjithëse këtu ka përditë rast për të protestuar. Jo, po. Kjo nuk është gjë për të protestuar. Kjo është gjë për të reflektuar, për të kuptuar se çfarë po ndodh në këtë vend. Mor, për reflektimin mund ta bëj gjithkusht në vetvete, po nëse ti nuk ndërmend një aksion në raport me atë që ti, atë çka kuptimi ka, se s'e kuptoj. Unë mendoj që gjëja që duhet protestuar këtu dhe që shohim modelet, kush janë gjërat bazike. Unë nuk dua që njerëzit protestojnë për Sali Berishën. Jo, jo. Unë dua që protesta që nisi për protesta e bujqve që nisi e fermerëve. Unë si ndodh protesta? Ne gjithë jemi dëshmitar se çfarë po ndodh sot në Spanjë, se çfarë po ndodh në Paris. Një model proteste ishte edhe studentëve tan. Një sekond. Le të themi, jo, një model flas, pa çka se protesta mori të tjera vija pasaj. Kam, si më thon, kam pretendimet e mia, po prapse unë edhe protestën më të lodhur në thonjza, ma kuptoni shprehen të lodhur, edhe protestën më vetmitar unë vlerësoj sepse protesta është akti më i madh i vedijes së një njeriu apo një grupi njerëzish. Le të flasim për mentalitetin shqiptar. Ne kemi 35 vite që protestojmë, o me PD-n, o me PS-n. Pra, do të thonë, janë shumë të pakta protestat qytetare që kanë bërë shqiptarët për armët kimike. Po. Që ishte një protestë deri diku model që ne reflektuam dhe tham prit se e duam ajrin ton, e duam shëndetin ton, dhe protesta e studentëve deri diku pa çka se ajo pastaj devijoi dhe u futën sepse sigurisht e pan trysnin. Dua të them, a ka qytetar sot në Shqipëri që mund të kenë një fuqi të tillë siç e tha dhe Nardi, të protestojnë kundër padrejtisë? Ne duhet të ridimensionojmë qëllimet për të cilat ne protestojmë. Për çfarë ndodhi? Ma përmendët 2-3 herë protestën e studentëve, respekt për protestën. Po për çfarë u protestua? U protestua vetëm se s'doni të paguajnë diçka më shumë. Ndërkohë që nuk mendoj që problemi i arsimit në Shqipëri është në niveli pagesës. Se prapë mendoj që është niveli, si më i ulët për ata që duan studion, se nuk duhet të jetë për gjithë. Unë mendoj që problemi i universiteteve dhe i arsimit në Shqipëri është sistemi, mënyra se si arsimohemi, cilësia e arsimit. Pra këta unë do doja që të kishim një protestë për rritjen e pagave për pedagogët, për rritjen e kërkesës së cilësisë, për rritjen e kërkimit shkencor, gjëra për cilat arsimi në Shqipëri është një zero e madhe me xhufka.